kemi falur një pjesë të parë, kemi bërë një lojë të mirë pjesën e dytë, kemi rezikuar dhe për të shënuar, por nuk kemi arritur sepse skuadra duket që nuk ka qetësi dhe normalisht nuk është siç pësuam dhe golin, përqendrimi nuk është maksimal që në momentet e para dhe kjo na rrezikon shumë sepse nuk arrim dot të dalim në lojën tonë dhe nuk arrim dot që siç e pa dhe ju nuk arrim dot që të mbarim ndonjë pikë të paktën sepse do të ishte shumë e vlerë për ndonjë pikë.